Veçar janë qapjas, grupi i Suvel Qelës po planifikon të vrasë dhe Elvis Koçin alias Elvis Qoshlarin. Vëllai Suvel Qelës, Mario Qela, komunikon me antarin tjetër të bandës, Klaus Matishin, dhe i tregon se bastardin, ku dyshohet si referohet Elvis Koçit, mund të ekzekutojnë dhe nuk i shqetson ai pasi e kanë të lehtë, por nuk do të veprojnë një herë pasi Suvel Qela. Ka në plan që të mbaroj Mardian Çapja një herë. Suvel Qelës në komunikime të aplikacionit SkyTS, antarët e tjerë të grupit i referohen me pseudonimin Deda. Mario Qela i dërgon mesazhet, po presim diçka tjetër atë bastardin e kemi në tavë, do e marim të gjallë, të mos i gjinet as nam as nishan, kemi gati, po la plan tjetër Deda. Ka se atë e kemi në tavë, po dhe do e marim si kec, po ka plan tjetër Deda. Këtu e kemi në tavë mrena ditës, na duhet ta shiky, sa të mbaroj pun Deda, ky e ka mbrapa. Le të marri pak xhiro, kjo është ideja se si qen, po pra ky di shumë gjëra, përfundimi dihet mish për qen. Elvis Koçi, i cili njihet me nofkën Vis Korçari, cilësohet si një person me rrezikshmëri të lartë. Ai është konfliktuar me Miguel Qosen më 25 nëntor të 2020-s. Konflikti ka ndodhur pasi ky i fundit nuk i hapi rrugën, ndërsa konflikti verbal nga makina degradoi në fizik dhe në përdorimin e armëve kundrejt njëri tjetrit. Si pasoj, Koçi u plagos le dhe për të shpëtuar policisë tentoi të mjekohej tek trauma në Tiranë, por arrestuan nga policia. Koçi është emër mjaft i njohur për policinë në Elbasan, pasi rezulton të jetë përfshirë në disa ngjarje të tjera kriminale në qytet.